Përshtirë është për një fotograf, sidomos në, në samite ku janë shumë fotoreporter, ku kamerat janë të, të gjitha aty, ku nivelli sigurisë shumë i lartë, ku lidrët janë, janë të shumëtë. Mendoj që nuk është e vështirë, nuk është e vështirë sepse punët janë të organizuar dhe përfitoj nga rastin sot do më dhe në të falenderoj me të vërtet zhërë në shtypit të kreministris për një organizim perfekt të, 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 të ndimës në daj në daj gazetarve, fotoreporterve dhe kameramanve. Unë rral i bëj këto gjëra, por i bëj kur me të vërtet e ndjej që se cili ka bërësish duhet e ti. Kemi dhe i foto tjetër Zelenë, si të Zelenskit, ja mendimën e, e regjisë, Pra keni fokusuar uh, një foto të Zelenskit uh, vetëm, ka qënë një, ja, kjo është foto, ka qënë një moment babani ku a ku e kishte vështrimin? Vështrimin ku e kishte? Po, në atë moment, shfaz, ku kë ishe a, duke parë? A i duke që për të shikon nga kamera, ato të ku ishe dhe unë bashkë me të tjerët gjatë konferencës së shtypit. Kjo fotografi është gjatë konferencës së shtypit. A kjo është në gjatë konferencës së shtypit. Oke, okay, kemi dhe një tjetër foto, mund të kemi dhe një foto të momenti i i pritjes. Ta ta komentojmë së bashku, është foto tek momenti i pritjes mes Ramës dhe Zelenskit. Jo, kjo është Bendoj foto... Foto, më pikante, më bëndit pritjes është kur Zelenski së bashku me kreministrin shqiptar janë duke qeshur. Duke, duke qeshur. Bendoj që ajo është më pikante e momentit, sepse del pak nga, nga protokolli zyrtar, do thonja. Mm -hmm. Po kjo foto me, me Vjosa Osmanin me, me presidenten e, Kosovës? do thonja, më duke pak e qëtë dishme, për dirisa Ukrajina e nuk ka njërë Kosovën, dhe unë... Gjose, në gjohë se e keni vërën e në rritën sociale, unë luaj pak me digiturën nëse fotografie. A, a ju njohu juve? <laughs> su, su, su me bugur.